Habit Donaldi kërkon largimin nga shtëpia e Big Brother VIP. Mbrëmjen e këtë premtes, Beatrix Ramosa e kalon shtëpinë e Big Brother VIP Albania, si rrethoje nominimit midis saj, Angel dhe Donald, një nominim i vendosur nga Arbri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pa dyshim që Donaldi nuk e ka pritur mirë eliminimin e partnerës së tij dhe këtë gjë e ka reflektuar në disa momente brenda shtëpisë, kur rrinte vetëm apo shikonte foton e Trixës. Megjithatë, aktori i cili është shfaqur gjithmonë i fortë, duket se po kalon një periudhë të vështirë, si prej problemeve shëndetësore ashtu edhe prej ngarkesës emocionale. Sot ai ka habitur të gjithë duke bërë një deklaratë shumë të papritur. Donaldi ka thënë Monikës se do që të ndërpres rrugëtimin e tij dhe të dalë nga shtëpia e Big Brother VIP. Pas kësaj deklarate, Donaldi ne kanë kërkuar në dhomën e rrëfimit dhe ende nuk dihet se cili është vendimi që ai ka marrë. Nuk e dim nëse ky vendim lidhet me largimin e Trixës nga gara, duke qenë se ishte mjaft i shqetësuar për mënyrën se si partnerja e tij do të përballonte realitetin dhe komentet e jashtme, apo ka të bëjë me ndonjë shqetësim tjetër të tij. Rikujtojmë se Donaldi ka hyrë në shtëpinë e Big Brother VIP Albania që në nisje të emisionit më datë 5 tetor, ku është kthyer tashmë në një nga pretendentët kryesor për finale e për çmimin e madh.